Assalamu alaikum. Podcasti i katërt. Ja, shuqet, ditët kalojnë. Lam një quiz për personalitetin islam, më i lartë në islam, që humbi 6 fëmijë, por shumë pak është folur për këtë humbje. Erdhi natyrshëm pas një diskutimi që kur Zoti merr një fëmijë, shpeshherë shikohet si një dënim për prindrit. Se janë njerëz qinj, ose si shpeshherë krijohet kjo ide. Tani që të kuptojmë më drejtvis, shumica komentuesve thonin për profetin Muhammed alayhis salam, disa vogël thonin për Ejubin alayhis salam. Cili është po në fakt e bukur që e ka, se edhe për Ejubin alayhis salam është argumenti që pati probleme familja, por ajo që ne trajtuam fakt ishte për pejgamberin Muhammed alayhis salam, të cilit brenda jo shumë kohet gjatë, i ka ndru jetë të 6 fëmijët. Ka pas 3 djemë edhe 3 vajzat të cilat i ndruan jetë dhe i mbeti vetëm Fatimeja. Imagino për një kohë relativisht 25 vjeçare, sepse Kasimi, djali parë, ka vdek pak pare se të bon të pejgamber. Fëmijë së dytë ja kështë vendosë emrin Abdullah si emrin e babajt vetë. Djali i tretë ja vendosi emrin Ibrahim në respekt të Ibrahimit alayhis salam, pejgamberit madh. Pastaj i ka pas 3 vajza. Zejnebin, Rukijen dhe Umu Kulthumin. Të treja këto i ka ndru jetë në Medinën e shëndritshme. Imagjino në kulminacionin e devotshmërisë, të përkushtimit, e të ndërtimit qytet-shtetit islam, ati i ndrujnë jetë 3 vajza. Ajo që ne e cekëm edhe ishte gjë e bukur është që me gjithë se i ka ndru jetë kaj shumë fëmi, nuk ka ra shumë sy. Jo se nuk është mërzit, është mërzit shumë. Fakt duhet të pyshe sepse në falje se... Lutem. Tani ora është më falë, ora është 4 i minut. 4 i minut janë 1200... Vlezë dhe motra që janë live dhe po në ndjekin. Syfyri është sot kur mbyllet? 4.16, në ndimon e një 4.16. Po për Shqipëri, na që mos i ngatrojmë, se po, ka vlezër dhe motra ndoshta që janë... Ju lutem edhe nga edhe në komente që do t'i lexojmë, në shkruani nga ku po agjeroni, edhe kush është koha e syfyrit në momentin, sidomos për shumë kisha pak më përpara isha me dikë në telefon sa i kisha prish agjerimin, dhe dikush do të thonë nga Spanja tha, o vla tjera hapë, o po mirë, ai mi mirë. Po tani kur e mbyllim ne në 4.16, ai duhet ta ketë 5 ca. I themi ne je mirë aty, kështu që e mira është ka dy pasqyra prandaj. 1400 veta live. Vëllezër dhe motra, sot është një temë që do flasim për njeriu më madhështor të Islamit, do kemi diskutime të tjera. Për hapeni të mirën, bëjni share, sa më shumë veta dëgjojnë, bëni pjesë së vapeve, jeni këtu bashkë me neve. Dhe mundësisht, dhe më dhe në kushdo që ndjek nga celulari ose nga aplikacione tjera, mund të imaginoj veten përballë visit, edhe nuk e pi kafe me visin të moment. Të pi kafe dhe ishëma. I teme pak temës ku ishim, sepse realisht, dhe më thënë, është një humbje madhë dhe qdo kush, dhe më thënë, nuk e disit të kështë përballuar të mund të qashë fëmi. Me thënë drejten, jeta e pejgamberit tonë, Muhammedit alayhis salam, duhet të vëndon një person tjetër, lajnë dhe rumë, ne i themi në gjuhën populorë që tonë, ndo kështë e luajtur menshë. Sepse ne e shofim raste që vetëm një fmi ndron jetë, dhe personi nuk bëhet më gjithë jetën, prindi. I rinë mendi aty, qanë, fokusohet, ka e njari. Pejgamberi alayhis salam 6 fmi dhe ishte në kulmin e aktivitetit ti. Pra çdo kush që do t'i ndodhin sprovat e profetit tonë, të luan të mensh, nuk të i përbalon dhe datë. Do themi ne si i përbaloj, ha? Se shkon mend, si arriti i përbaloj. E di qa privilegji kishte pejgamberi alayhis salam, ishte që Zoti i dha ati mundësin të shofit gjennetin. Duke qenë se e pa gjennetin, a i arriti që të përbaloj gjdo gjopësaj. Indroj jetë
Vajza par, vajza dyt, vajza tret, tret djem, pa i dinte që ato fëmi do ishin gjenet. Dhe kur njëriu e ka pat gjenetin me sy, nuk mërzitet më shumë se shdua, sepse thot për një kod saktuar që jemi në këte bot, neve e mbyllëm ciklin. Se vajzat i kam të këtëreja, 20, 22, 25 vjeç. Dhe për këte arsye, a i e kishte motivin gjithë se e dite që a i me familjen e vetë, e i shala dhe familje tona bashkë me ne, ishin nga banorët e gjenetit përjetëshëm. Dhe ato undan për një kohë këtë botë, po do jenë bashkë në përjetësin e pafundme. A ka momente për shumë që që zotit që jemi sprovu me këtë sprovash, ne di kemi diskutu dhe më podcastet e më vërpash që së ma për zotit më shumë sprova. A ka pas momente për shumë të përballimit si në momentin e ndarjes së jetës fëmijëve? Si ka qenë përjetimi i profetit sa se lënë gjatë kohës që... Po, i ndryshëm, për shumë, në basi i këshë ndru jetë dy djemët, erdi një jetë djali i treti Ibrahimi. Dhe sa arritin moshën 1 vjeç e 4 muaj, i madhi Zoti ja mori. Pra Ibrahim i vdiq, edhe pejgamberi alayhis salam i ka mbush syt me lot. Dhe është mërzit. Ndodhi dhe i diçka tjetër që në atë ditë ka ndodhur eklipsi. Pra është zonë dielli. Eklipsi që ndodh në herë pas here, është një cikël vitesh që ndodh ajo dhe nuk është cikël që ndodh mrena ditës, ha? Po njerëzit, duke qenë se jo të gjithë ishin dishëm, thanë ndodhi eklipsi se vdiq djali i Muhamedit alayhis salam. Pra ndodhi eklipsi se vdiq djali i pejgamberit. Dhe Muhamedi alayhis salam doli në miber xhamis dhe ja shpjegoi njerëzve. Pra hasha lillah, Zoti na falte, po e themi këtë për të dhënë shembullin. Qofse pejgamberi Muhamedi alayhis salam do ishte person i cili donte me mashtru, hasha lillah, Zoti na fal. Po e themi si shembull për të vërtetuar më shumë profecinë e tij. Qofse ai donte që të abuzonte me njerëzit për të treguar që është profet, ai duhet thoshte po e shef, Zoti edhe fenomenet qiellore siç është dielli i mbulon, i zen dhe po qan dhe qielli se ka vdek djali im. Jo, ai tha të kundërtën e kësaj. Ai tha që dielli, hëna, toka, yjet janë shenja të Zotit. Ato nuk ndodhin, s'ndodh eklipsi për vdekjen e një personi ose për ngjalljen e tij qofë djali im. Dhe sot ne e dim që eklipsi nuk mund ndodhi mrena ditës. Sot shkencëtarët e parashikojnë që mbas 30 vjetësh do ketë eklips. Dhe pejgamberi alayhis salam siç e trajtuam ne së bashku që shkenca dhe Islami janë një. Edhe pejgamberi i qëndroi këtij varianti që nuk ndodh eklipsi për vdekjen e një personi, por Muhamedi alayhis salam normal që kur i ndroi jetë Ibrahimi, si më thon, kur vdesin dy fëmijë është i shpresë që të hapen syt kur ke fëmin tjetër. Por edhe ai ndroi jetë dhe pejgamberi alayhis salam ka qajt për Ibrahimin derisa i than shokët e vet, edhe ti qanë i dërguar i Zotit. Sa syt lotojnë, zemra është e mërzitur, por ne themi vetëm fjalë që e kënaqin Zotin ton. O Zot, tha, ne për ikën e Ibrahimit nga kjo botë jemi të mërzitur. Pra normal që pejgamberi alayhis salam e ka ndier dhimbjen për fëmit, por që duke qenë se Zoti ja kishte treguar atij xhenetin, a i nuk mërzitë e kalonte me forcë madhe, sepse a i e dinte që bashkë me familjen e ti do jenë gjenetet e përjeqme. Të flasësh për jetën e profetit, sa se nëmë është sa mirë, po dhe nga i herë, dhe më thënë është dhe te për vështirë, kur shikën vete tona dhe nga i herë, dhe thënë bedesh pa fjalë, kur digjon nga mënyra, është ajo që ti the që ka parë gjenetin, ka qenë apër Zotit. Vetëm ajo ka mundësi që të përballosh gjashtë fëmijë. I ka dhënë rëndësi gjithmonë misionit, ose si të themi neve për shkak që ka sakrifikuar gjithçka nga familja e vet për njerëzimin. S'bëhet fjalë. Po ti ke për shembull djemt janë shumë të dhëmshëm, po vajzat në të ndrujet vajza me fut vajzën tënde në dhe. Për shembull Zoti i dha sukses në luftën e Bedrit. Ishte luftë e cila ishte e imponuar dhe pejgamberi alayhis salam u kënaq shumë sepse Islami po ruaj, se ato erdhën për t'i vrarë muslimanët. Sa është kthy, nuk e dinte, e lacmur vajzën e vet. Edhe e gjeti që ishin duke e varrosur në atë çast. Pastaj vajzën tjetër mbas një farë kohe. Vajzën e fundit që ka humbë Medinë ka qenë Zejnepi. Në fakt ishte vajza më e madhe,
Dy vajzat e tjera që i kishin ndruar jetë ishin më të vogla në moshë. Dhe Zejnebi kishte kaluar sprova. Një vajza e madhe e pejgamberit alayhis salam, Fatimia ka qenë më e vogla. Zejnebi më e madhja. Ajo kur ishte në Mekë kishte një bashort i cili nuk kishte besuar Zot. Edhe i shkojshin njerëzit. Më fal, po. Historia e Zejnebit. Ose ne i themi Romeo dhe Julieta në një format tjetër. Vëzën dhe motra, është një historitë të cilën, për të qenë shumë i sinqert me ju, disi ma ka treguar dhe është nga historitë më të bukra nga mënyra se si e ka përshkruar këtë histori. Do ta dëgjojmë tani, por po ju kujtoj që jemi live momentalisht në 1800 veta. Sot Bajram Ademi, selam nga Libjani, Kosovës, selam aleikum, Berlin, thot si fyresh në 47, thot Badin Adili. Këto janë për të thonë që janë live, para se të futën e ti kjo historia, do të kërkoja me kënaqësi. Shpërndajeni sa më shumë, sepse është një nga historitë më të bukra që do t'i gjoni. A, jemi live, më falë, edhe në Instagram, apo? Besoj se po, jemi live edhe sa jemi, sa për ndjekin në? Në Instagram, sa janë? 3200 që do thotë gati jemi 5200-300 veta live, është kënaqësi, shpërndajeni sa më shumë. 4:48 thot dikush Italia, Alfred Kalemi thot 4:16 Hungaria. Hungaria që nga si ne? Po. Tani më fal. Selam aleikum nga Lushnja. Un them selam Lushnja, Gens Bliku. Enver Kadriju thot nga Gjilani, 4:11, përshëndetje, selam. Kosova është afër me ne. Kosova, përshëndetje. Unë them, do është ashtë kuat time nga i hurme dhe për stafin, se për 5-6 minuta më duket se në bëllet. Mos u largoni se ky live do tjetë më gjatë se live dhe tjera. Mos u largoni, jemi për balë historisë e Zejnepit, që neve me visin e... Jo për ta dhënë atë të Romeos dhe Julietës, por realisht është nga historitë të cilët normalisht nëse do t'ishte shkruajtur ose do t'ishte thënë. Apo bërë film, edhe bërë film. Edhe bërë film është gjë e bukur. Që është për hir të Zotit dhe është nga dashuritë më të mrekullueshme. Jo, ju jeni të gjithë mrekullueshëm. Kështu që avash s'ka problem se janë kamerat, hajde merrni nga një hur mirë se nuk e di kur do të vi momenti. Hajde, leni. Bismillah. Do i ka live valla. Hajde merrni tani nga jurën se, ja, po, se nuk ka gjëra të mundur. Da agjërohet gjithë ditën, kështu që njerëzit duhet ta dinë që gjithmonë domethën siç është ajo shpreha që pas një burri të fortë është një grua ose pas një burri të suksesshëm është një grua e fortë. Edhe përballë një podcasti të suksesshëm është stafi mrekullueshëm, kështu që hajde Miguel, hajde. Hajde merë dhe për gëzimin. Kjo i ka live i këtoj, kërkojnë ndjes, kjo është pjesa që... Tani me zemër, kush po në ndjek, do dëshironim t'ja ebnim nga i hurmë. Kërë që isha Allah Zoti në qoftë se vapë që me ndojmë, por ne ndajmë vetëm minutat, ndajmë fjalet me vlejzit e me motrat që në ndjekën, Zoti i begatoft ato me të mirat pakufishme, edhe disa minuta, 3-4 minuta. Albina Toria, selam aleikum nga Italia, 4:36. Italia që e ka më mirë se sa ne, ato... Net Greqis të të sa e mbyllëm, të rojsh net të të visnaqin. A, të mbylli Greqia, mashallah, Zoti i begatoft. Kjo është aje që te i ti, dhe më thënë që gjdo toka, djeli, gjitha bencikin e vetë, ashtu si profetis e selim tha për rastin e Ibrahimit, është, që duke në adhon një element edhe shkencor brënda që aje nuk është sëndodhi për djalin e ti dhe nuk është frytzoj, sepse aje është njëri vërtet. Po, është e sakt. Ne jemi në 2200 në Facebook, si shduke të shejret që kërkove, lejzit edhe motrot i kanë shpëndar. 2200 në Facebook. Në Instagram vetëm stafi mund na e thotë sa jemi. Po, nuk po e ndjekim dot në Instagram sa? 3.4, pra jemi 5600 vetë. Është interesante. Mund futemi tek historia e Zejnebit. Ju lutem sa më shumë shundani sepse do mbesoni është një histori më të bukur që do të dëgjoni. Unë do ta lë vetëm sepse realisht unë kam dëgjuar ieri kur më ka treguar historinë dhe kam dëgjuar. Kuptohet, është histori e gjatë, ne do ta përkufizojmë. Do të tregojmë pjesët esenciale. Zejnepi
donte shumë bashortin dhe bashorti e donte shumë Zejnepin, vajzën e pejgamberit alayhis salam. Kuptohet ajo kishte një moral të lartë si vet profeti. Njerëzit e Mekës, armiqt e Islamit, i thonin ndaje vajzën e pejgamberit, sa i ishte akoma në fenë e tyre, fenë e idhujve, fenë e mushrikve. Dhe ai tha për Zotin, se i than do të japim femrën më të bukur dhe femrën më me autoritet në prej Kurejshëve. Tha për Zotin, unë nuk e ndaj dhe nuk e vendosat e masi femër tjetër. Në basi kaluan vitet dhe pejgamberi a.s. emigroj në Medine, vajza mbeti besnike me bashortin, me gjitha aji akoma nuk ishte bo musliman. Dhe zhvillohet lufta e Bedrit. Në luftën e Bedrit fitojnë muslimant. Dhe bashorti i vajzës pejgamberit, pra dhëndri pejgamberit, mbetet ke robrit e luftës Bedrit. Dhe pejgamberi, për mos t'i bot dëm dhe për t'i lonë avantazh, kush pagun të vetën e vetë, ose kush i mëson të arsim 10 muslimanve, liroj. Edhe ndodhi gjë prekse, pejgamberi me shokët e vetë Medine, vetëm kur shikon Gjerdanin e Hatijes, bashortin si e ka dashur shumë e këshëndru jetë. Kur është martu Zejnebi me bashortin e vetë, Hatijeja e ka heqë Gjerdanin që e mbante, që ja kështë edhon vetë pejgamberi, dhe ja kështë edhon vajzës vetë. Për ta zbukuru, se tani ja ishte ere dhe po martoj. Dhe ajo për nuk kishte pasuri tjetër, dhe ja dërgon Gjerdanin e Hatijes, bashortës pejgamberit, nënës vetë, për ta liru burin e vetë. Dhe thonë shokët e vetë, kër i ka arë Gjerdani, i ka ndalë lot pejgamberit, si ju kujtu Hatijeja, dihet sa shumë e ka dash. Ai gjithmonë thoshte, unë jam furnizuar me dashuri për Hatijen. Dhe i ka thonë shokëve të vetë, a e shikoni ju të arsyeshme, ta lirojmë, pra bashortin e vajzës dhëndrit, edhe t'ja kthejmë Gjerdanin. Dhe ato ranë gjithë dakord që të ndodhë kjo gjë, të ndodhi kjo gjë, edhe a i të shkonte për në Mekë ke bashortja e vetë, po vetëm i la një kusht. Tha, kur të shkosh, se kështë ardha jeti që tani një që ishte mushrik, nuk mund të vazhdoj martesën me një që është besimtare. Tha, ma jep fjallën që do ma nisësh vajzën time për Medine, dhe ashtu ndodhi. A i shkoj e mbajti fjallën, edhe Zejnebi erdi në Medine. Dhe u bo shkëputja e Zejnebit me bashortin e vetë, për shkak se a i nuk po boj besimtar. Në basi farë kohë që kaloi, bashorti i Zejnebës, pra që në këtë rast tashme ishin da, shkon në Sham me, për tregti dhe merë pasurin edhe njerëzve tjerë, blen të malin për gjithë dhe akthente në Meke, kapit përsëri robë dhe vjen Medine. Dhe tregohet që ai veti kërkon ndihmë vajzës pejgamberit. Dhe në Islam ka i rregull, nëse dikush e merr përsipër dikënd që është kapur ose që ka bërë diçka, e merr përsipër si amanet, në Islam njihet që ta maj amanetin edhe njerëzit e lënë dorë atij që të bëjë çfarë dëshirojë. Dhe pejgamberi alayhis salam shkon për të falë namazin, vetëm kur dëgjon i zë. Tha filanin për bashortin e vet Zejnebi, pa e ditë pejgamberi, filanin e kam marrë në mbrojtjen time. Dhe pejgamberi ishte gati për të dhënë tekbirin për të falë namazin. Dhe mbas asaj thot Allahu Ekber, mbas i mbaron namazin thot, o njerëz, se ka qenë shumë transparent dhe shumë komunikues me njerëz. O njerëz, a dëgjot ju atë që dëgjova unë? I thon ato, po i dërgumi Zotit. Tha, e dini ju që është vajza ime Zejnebi dhe e ka marrë përsipër ish bashortit? Dhe ato than, po, a jeni ju tha që ajo ta marrin mbrojtje? Gjithë than, po. Atëherë tha, dhe unë jam dakord me ju. Dhe që ndodhi? Ja ktheu pejgamberi dhe pasurin, se ja kapën pasurin që e kishte marrë dhe të njerëzve tjerë. Kjo ideja dhe më thëmë e femërës në skanë që s'ka peshë, sa e doli garant një zë që fletë për në raport në Islam. Madhështia e profetit sallallahu alajhi wasallam. Edhe për vajzën e vet u konsultonte, për të mos krijuar atë nepotizëm. Edhe ndjej se duhet ta dëgjoj këtë histori. Edhe ti je i garantuar që po ti thoishin njerëzit që nuk e pranojnë pashë Zotin, edhe për vajzën e vet ai se pranonte. Se i kishte nda të gjitha gjërat bashkë me të. Ishte te rasti i Fatimes kur tha sigurisht ta kishte bërë çfarë prej. Do t'ia kisha bërë, do ta kisha ngrit hukmin ndaj saj. Mos ta shpërqendrojmë historinë, po ndeta do të po e thonë. Dhe pejgamberi i tha, vajza ime e ka marrë në mbrojtje. A jeni ju dakord t'ia kthejmë dhe pasurinë? Se ai pjesën ndërmuese të pasurisë që ju i keni kapur atij nuk është e vetja. Dhe ia kthejnë dhe pasurinë. Po pejgamberi i tha i gjë. Tha, bësh musliman. Po u musliman, se pejgamberët për këtë kanë qenë që njerëzit u ullëzonin.
Dhe ai tha, jo, nuk bo. Në rregull është e drejta jote, prap, ha? Toleranca, se nuk me dash Zotit Gjithësisë jepi shenjë në qiell, gjithë i kanë sesh dhe duke u fal. Po nuk e don me dhun, nuk e don me shenja, e don me dashuri, e don me pjekuri, e don në mënyrë të graduale, e don me leximë, e don me studim, e don me meditim, e don me këshill, e don që njerëzit të hapin debate me njëri tjetrin për të dalë në konkluzione, e don me tjerës me sakrificë, se po erdhi si shenjë Zoti del vetë dhe e shef gjithë njerëzimin. Dhe hiku. Ça ndodhi? Shkoi në Mekë. I mlodhi gjithë njerëzve që i kishte marrë pasurinë, se ishte njëri i ndershëm. Edhe i tha, o njerëz, tha, pasurinë që ja u kisha marrë, po ja u kthej dhe ja dha gjithë secilit. Tha, a jeni në rregull me mua? Po, tha, ti na e ktheve pasurinë. Tha, a i di për çfarë se kam pranuar Islamin deri tani? Ishi ça njerëz të çuditshëm. Tha, a i di pse se kam pranuar Islamin deri tani? Se po ta pranoja, do thoshin njerëzit që e paska pranuar Islamin për të mbajt pasurin tonë, edhe do u friksojshit. Unë, tha, e kam pas njetë më u bo musliman para kësaj. Por, tha, jo, u sola i arqivitiri sigurt, dhe unë po them, e shheduan la ilaha illallah, e shheduan e Muhammeden Rasulullah. Dhe pranon Islamin. Pejgamberi mendoj që ky person nuk dhe dhon ish dhondri vetë, nuk dhe e pranon Islamin, sa ka maru namazin gjami, vetëm kër e shef ke dera. Dhe i vjen edhe i thot, për qarë erdhe? Jo, tha, po unë nuk e pranova. I se shive, kishte dy formate. E pare do të mi këthy pasurin atyre mos i tremte, e dyta, nuk e pranova, tha, o Muhammed, do i dërgumi Zotit Islamin, sa qesh mi disjur se do thonit që e pranoj, se kishte frikë mos t'i bëshim në i dëmë. Prandaj hika, tha, që ta pranoj isha i lirë dhe ju ta kuptoni që e kam me sinceritet. Tha, qo u birë, pejgamberi a.s. Ky pejgamberi madhi njërzim, qo u tha, qo u tha, qkojmë bashkë e Zejnebi. Dhe, ju dha mundësi që t'u kthente, të sepse ato u donin shumë, si thamë në Romeo me Julieta në kuptimin metaforik. Metaforik, Romeo me Julieta, dëshuri për Zotin. Dhe u çu pejgamberi bashkë me të, dhe ishte surprizë për Zejnebin. Ka shku dhe i ka ra derës, edhe ka thonë, Zejnebi kush është? Tha, baba jam, po nuk jam vetëm. Dhe kur ka hapa jo derën, ka thonë, jam bashkë me bashkëshortin tënë. Dhe ato gjithë jetën ishin ndarë shumë, edhe bashkimi i tyre që i gëzimi madh për vetë pejgamberin, për Zejnebin edhe për bashortin, por dalim ke pjesa tjetër në vitin e 9 të Medinës, ajo ndron jetë. Dhe tregojnë njerëzit që në atë varrim nuk pushonin lotët e pejgamberit dhe nuk pushonin lotët e bashortit vajzës pejgamberit. Sa ai i thot pejgamberit i mështetet këtu tek krau dhe i thot, o, i dërgumi Zotit, s'ka jetë për mua, në bas kësaj që ndodhi, dhe me vërtet, mas një viti, a i ndroj jetë. Dhe i shala Zotit, i gjithësisi ka bashku ato në gjenet. është nga historit. Që ne e shkurtum, a, më thonë, drejtën, e shkurtum, sepse... Në momentet për shumë që ka dhënë kokën të kësë pejgamberi sa selim, është thënë që shumë shpejt e ti do të bashkohesh me të, a më të pra, më thëmë është një histori që nuk ditë më thëmë, nëse do t'ishte libër do kështë qenë nga... Jo, të di nga libër do kështë dëshirë nesër tjetë film edhe njerëzit, se këtu ka shumë element, për shumë këtu, se nga jërë njerëzit janë largë me besimin islam, thojnë, nga jërë i duke sikur s'ka dashuri, sikur dashuria është i element, jo, dashuria është thelbë në islam, dashuria për Zotin e Gjithësisë, dashuria për prindrit, dashuria midis çiftit, dashuria ndërmjet njerëzve, është nga themelet kryesore. A di çfarë thuat? Një person shkoi për të takuar një shokun e vet. Dashuria në shoqëri. Shkoi dhe ky engjëll e ndalon. Dhe i thot, "Ku po shkon?" Thot, "Takoj një shokun tim, një mikun tim." Sa ke ndaj tregtime atë? Sa jo. Sa ke ndaj interes që po shkon? Sa jo, po për çfarë? Dumër, tha, për hir të Zotit. Tha, "Un jam engjëlli i madhit Zot, siç e don ti atë, Zoti gjithësisht e don ty." Dhe dashuria është një element kryesor. Dhe në Zejnebin dhe bashortin e saj, ajo duket shumë qartë që është ekzistente. 6.3 këmë thonë të këtë dyja në Instagram edhe në Facebook. Në këtor? Po. Në këtor? Vjena thotë ora 4:30 minuta, thotë e kanë syfyrin Allahu... Ne e mbyllëm, se mos të bëjmë një gabim. Neve kemi mbyllëm. Ne t'i largojmë i qikëto se...
Se jo, ka... Pa dashje po bëjmë në i gabim. Ka dikush që se kuptote, edhe të njështë në lidzove komendet edhe thote, a, bravo i qofti, ma të gjerimin të hongre të pije, se nuk e kuptote në zikë shumë prek në gjithë kohë. Thote, a, bravo i qofti, juve. Zoti, jash problem. Që është dinoj në unë e bodi i tjetër. Zoti, jash problem për njëtin e mirë. Suedi, thot, Fatah Hasani, thot, këtu këja mund, thot, në 4.35. Dhe vazhdojmë, do të thëmë, të jemi lajmë. Tua të ndryshoj pak, do të thëmë, jemi bronda temës në dy historitë, si në rastin e Ibrahimit, ashtu edhe në rastin e vajzës, pra lodhët e pejgamberit së selam, kanë qenë tjerë sa konqë, pra ka qenë edhe është normal, ja, një person që e ka zhjetë zotit për pas dhimshuri për gjithë njerëzimin, gjëja parë fillon dhe të fëmijët e tij, dhe është shumë normal. Ajo që doja të pyesja është që kur një fëmijë na smuret, a duhet të bindemi më njëherë te caktimi, ta mendojmë si caktim, apo duhet bëjmë gjitha përpjekjet për ta shëruar, sepse sot mjekësia nuk është më në situatën më të parshme. Ne duhet të bëjmë gabimet që kanë bërë popujt e mëparshëm. Popujt e mëparshëm kanë bërë një gabim që përmendet në Kur'an, kur ishte ndonjëri në hall, në vështirësi, në smundje. Ato thonin një fjalë shumë të rëndë, shumë të gabueshme dhe me shumë ignorancë brenda. Thonin për shembull për të varfrit, sikur donte Zoti i kishte pasuruar, nuk është halli jonë ky. Mm-hmm. Kurse Zoti lën hapësira që i varfri, i smuri, ai që është në hall të ndihmohet. Si ka thonë pejgamberi Muhammed alayhis salam, kush e ndihmon një hallexhi, Zoti do t'i aiqë hallet ditën e gjykimit. Në një rast tjetër ka thonë do të jetë Zoti në ndihmën e njeriu, sa njeriu është në ndihmën e vllajt vet, bashkombësit vet dhe njeriu që është në hall. Kështu që parë në këtë dimension, në këtë prizëm, Zoti me dash i bën të gjitha vet, po na kalon neve që të marrim sevape. Pse ka thonë Kur'an kush e shëron një njerëz sikur e ka shëruar gjithë botën? Me dash Zoti e shëron vet, po Zoti i ka kriju njerëzit. Me dash i krijohet sakt, nuk do kishin smundje. Me dash i bën të të përjetshëm. E ka donë smundjen, varfrin, hallin, problemin, që njerëzit që janë mirë, ti gjenden aty. Dhe ne s'duhet bëjmë gabimin e popujve të mëparshëm që bën gabim i pjesë të tyre, e thanë qofse donte Zoti, i kishte pasuruar, i kishte ndihmuar vetë. Ne duhet i ndihmojmë ato. Jo pasurim të pyta, sepse përpara 6 orëve më nxjerr Facebooku, kemi shpërndar një status ku thotë Amara Dimuesh është në gjendje të rëndë, ka kryer 2 operacione, por pa rezultat. Po. E vetmja zgjidhje është kurohet e shtetit, pra drejt Italisë me avion spitalor. Keni para 6 orëve që keni hedhur edhe më lejo vetëm pak të futen të gonfonia për momentin. Shifra që duhet për kurimin e ti dhe bashkë dhe avionin është $110,000, jemi në $51,881. 1331 donator. 1331 heronj, të cilët normalisht kanë arritur të afrohen tek gjysma e shifrës për të shpëtuar jetën e Amarit. Për të kuptuar që këto janë vërtet heronj, sepse edhe mënyra se si është ndërtuar është ndërtuar në një mënyrë shumë të mirë, se nëse do të futemi ke donacionet, do të shikosh që donacionet përgjithësia në shifra nuk do ja jepja vetes të drejtën toja të vogla, sepse edhe $1 vjen shumë për bamë jetës. Patjetër, s'ka diskutim. Por e kam në qëllimin që nëse dikush duron 5, 10, $20, askush nuk rëndohet. Është vërtet. Por në 1300 heronj janë realisht heronj, se sot shpëtosh një jetë është s'ka nga veprat më të mira. Nga veprat më të mira. Janë 1300 e sa njerëz, vëllezër dhe motra, cilët normalisht po japin shansin një fëmije të jetojë. Është vërtet. Nëse më lejohet vetëm pak se neve folëm për lotët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Do të doja vetëm një sekond, është një klip 50 sekonda se si qan një baba përballë atij fëmije. Nëse ka mundësi klipin një vetëm ma japi pak vetëm për një moment. Sen de ne yapacaksın bakayım. Bu ne şimdi? Nasıl bu? Ama ne? Ne düşünüyorsun ben?
është vështira në të të gjesh të fjallet të gjërat për të moment, sepse nga i herë kanë fitohen ata të shprejet, dhe më thëmë dhe të poetë dhe ndejet gjitha a qanë buri, po ka momente që buri qanë normal. Edhe ke Vladi më shumë akoma, është mos e normal. Do kërkuja nga të gjithë besimtarët sa më shumë lutje për Amarin dhe që të kemi mundësi që të realizojmë. Dhe gjo, Elbis, ne kemi pas raste për shumë të fëmijëve, të cilët i ke kërkuar lutje për pacientët, dhe kemi parë, domethënë, vërtet që në ato lutje ka pas mrekulli dhe fëmijë të cilët kanë shkuar pa më të vogël përqindje të shpresës dhe sot i kemi në shëndosh si mona dhe në pranë të krave të prinderve ose të nonës për si janë jetë shumë. Shqyrë, Zotit, biles më kujtohet i rast të Deanit, që ose të kujtohet, nuk e di, a 54.000 mesaje që ishin lutje, edhe ne gjithmonë përveç sebebeve tjera lutje në shohim si një nga fuqitë e mëdha, dhe tani jemi edhe në muajin e Ramazanit edhe bëjmë lutje për Amarin, që Zoti ta shëroj, dhe gjithmonë kemi parë atë si armë shumë të fortë për të shëruar fëmijët. Pra duke u bazuar kaq që folëm pak më përpara, kush përkushtohet për të shëruar një fëmijë, është një nga veprat më të pëlqyera dhe më të mira tek Zoti gjithësisë. Neve, me që e përmendë rastin e Amarit, i cili është 2 muajsh, pra nuk ka ku të shkojë më i vogël, ne këtë ratë përveç GoFundMe-së dhe PayPal-it kemi vendosë edhe një numër 3. Është numër i cili është në Itali dhe ne e kemi nxjerrë si numër për gjithë Europën. Për shkak se edhe rastet përgjithsisht janë në Spitalin Bambino Gesù dhe nga aty ku janë ato direkte drejtohen. Po, është numri i ri që është i Fondacionit Firdeus dhe është më e mundshme që ne t'i dërgojmë direkte lekët brenda Italisë për Spitalin Bambino Gesù, siç mund të jetë rasti i Amarit apo raste të tjera që do t'i kemi në vazhdimsi. Zoti shpërblet besimtarët sepse në këto momente, ka edhe tukë, do më thënë, ajo pjesa e me njëherë e njerëzve vullnet mirë, ka, do më thënë, nga 51, me njëherë gofon mirë reagojnë në 52.000, të lutë e vetëm pak duhet lecoj këto 2 minutave të fundit, se Badina i Dini, që ka donatuar Albert Rambaja, Flamur Daci, Egzon Salihi, Ermelinda Zyberi, Fetahu Berat, janë shumë anonim dhe kjo anonime ka dhe atë bukurin e vetë, sepse nga herë njerëzit tonë për shumë pëse i bëni publike. Ke mundësi, Islami ka pranuar të dyja dhe publike edhe të fshetë, edhe në mënyrë të fshetë, është Dilan Kullaj, Latife Berisha, Afrim Ali, Shkërqim, ka donacione që vazhdojnë, dhe besoj të më thënë që në këtë mujtë madhnushëm do kemi mundësi të më thënë që dhe Amarit i japim shpresë për jetën. Nuk diskutohet. Dhe brënda mundësive, sepse zakonisht për shumë nga që folëm për profetin sa selem, folëm edhe për lotët e babaj, vetëm edhe një sekundë doja dhe një klip të nënës, nëse është e mundur dhe pas taj të vazhdojmë bisedën me Elbizin, po qëndrojmë pak më shumë se lajvet e tjera, se do futemi prapë, do thonë pak të pjesa fetare, mirë po gjithë e si është një muaj ku neve i japin shansin edhe të një sadaka, edhe të një diçka e të mirë,
Dhe ku më bukur se në mujtë Ramazanit të kesh mundësi të shpëtosh jetën e një fëmije. Elhamdulillah, elhamdulillah. A kemi klipin? Se live i ka këtu gjona. Okej, klipi 2. Mja mame marë që kërëzit. Më kemi 20 që presim. Ditë nëtë. Duke bërë një operacione. Dhe prapë. Është një nga gjë. Në këtë ditës, më kjerë se e vje më doja. Një lukëm në limonin. Kam të kjerë në gjallin një shtetit. Është me të një të në varit. Kjo ishte nëna e Amarit, normalisht më thënë dhimbja e nënës dhe nuk po dua të arëndoj më situatën se janë dhe dy klipe tjera, po nuk kam qefë më t'i paraqesim. Jo, nuk ka nevoj. Se... Po dua të shpjegoj pak, të dy prindrit janë me pension invalidi, pasi babai nuk shikon nga njëri sy, dhe ama qalon dhe nuk janë në gjendje pra marrë një pension të vogël invaliditeti dhe Amari erdi si bekim djali pas dy vajzave. Kanë pritur 10 vjetë për pasur ëndër, për pasur të djali. Historia është shumë e dimshme, pasi që ku ka lindur me një defekt. Janë bërë dy operacione në spitalin shtetëror, të cilat nuk arritën do të jepnin drejtimin e duhur. Është bërë një konferencë, kol në mjetë mjekve të Bambino Gjezus dhe mjekve këtu të këneve. Kjo, pse po i tregoj të detaje për treguar, se shtë me sa mund dhe me sa seriozitet, dhe kur rasti meret parasysh, o meret për fondacionit, kryhen të gjitha shkaqet një më një, për arsye që edhe fëmija që meret të ketë shansin që sa më tje, për që dhe donacionit të kthehet në jetë të shpëtuar. Unë kam shpresje që... po këtu në live, ne do japim lajmet mira për Amarin. Sepse, si që është hidhërim kur ne i paraqesim rastet, ashtu është edhe gëzimi madhë kur ne themi me Zotin para, kuptohet që një fëmijë u shërua apo një fëmijë është rrugën e mbarë për shërim. Të të bëjmë që më ngacmove të kjo pjesa e kësaj, se normalisht amë të që podcasti ka dhe i kohën e vetë. Ke përjetuar gëzime të ndryshme në fëmijë të ndryshëm që po zbuloj pak një sekret, po them të paktën që vetëm në pjesën shëndetësore janë gati 450 raste ku mbi këto 80% janë kanë qenë raste të fëmijëve. Kush ka bërë më tepër përshtypje dhe kush ka gëzuar më shumë? Është kur bëhet fjalë për fëmijët, nuk mundesh ti ndash, a? Është ne na kujtohet Qyme Musa Baculin, që është nga rastet e vjetra, kujtoha ti rast që ishte shumë i vështirë, nuk kam më shumë se sa 3 muaj rasti Andit, ku doktori i cili bërë një operacion 16 orë, dhe neve pyetëm ke Bambino Gjezu, ata nuk e merë një përsi përse risku i vdekes ishte shumë i madhë, pyetëm në spitalet më të mirat botës. Kuptohet, ne gjithmonë forcën e kemi prit madhit Zot, po edhe prit donatorve, dhe ne jemi komod për të pyetë. E rëndësishme o të shpëtohet jeta, sepse ne gjithmonë në përgjigjen përsa i përket fondeve. Dhe nuk e merte asë si spital për sipër. Do Zoti gjetëm një nga 10 mjekët më të mirë në botë për zemrën dhe specifikisht për fëmijët. Dhe i ka bërë një operacion për 16 orësh dhe pas e erdi na vizitoj dhe ne kemi paraqitë edhe në rrjetet sociale. Dhe është një mrekulli kur sot e shikon Andin që jeton edhe është mirë me shëndet. Me gjithë se zemra e ti për 16 orë është bërë luftë e madhe. Shikon, t'i zbulojmë pak sekretet, sepse ti e thua shumë shkurtimisht këtu, por ne kemi thënë që do jemi pa censurë, më thotë dhe në momente do të zbulojmë dhe pak në emocionet. Gjendja nuk ka qenë ka thjeshtë, mbaj mund të më thënë që në moment ke thënë do të kërkohet lutje nga besimtarët, sepse ka qenë një situatë, sidomos pas operacionit, ai është përkeqësuar 2 herë. Dhe ka qenë orë ankthi, nuk ka qenë kaq e thjeshtë,
Pra çdo kush që mendon se kur diçka bëhet me një klik edhe çdo gjë realizohet. Jo, jo, s'është aq e thjeshtë. Dhe kanë qenë domethënë situata shumë të vështira dhe vendimarrje shumë të vështira sepse mos harrojmë domethënë përballë operacionit, pra Andi nuk kishte jetë. Ne këtë e dim. Dhe përballë operacionit mjeku tha që rreziku është tepër i lartë, pra më tepër ishte rreziku i lartë dhe duhet merrë një vendimarrje. Sumim gjë, domethënë kjo ishte që ndërhyrje për të. Por prapë sido që të jetë domethënë dhe përveç prindërve që normalisht ishin ata që vendosnin, ishin dhe neve që duhet vendosnim pjesën e financimit. Dhe ke bërë mbledhjen e bordit, kanë qenë edhe bordi i mjekëve dhe kanë ngulmuar që ne do të shkojmë deri në fund këtij operacioni, edhe pse kishte antarët bordit që e shikonin me skepticizëm. Po sepse me drejtë disa thonë çojmë rast tjetër që është më i mundshëm për të shëruar. Dhe nuk mund t'ja hedhësh as i fjalë poshtë, po gjithsesi Zoti i pon mrekullit e veta, kur gjendet edhe mjeku i dur, apo spitali i dur, dhe me thëmë drejten, neve sikur jemi zgjuar nga një ëndër, dhe sikur kemi arë nga i bot tjetër, sepse nisëm me shumë thjeshtësie, nisëm pa shumë pretendime, po sot, ju e thatë vetë, janë mbi 400 ca raste që njerëzit kanë marë shërim, edhe 80% e tyre janë fëmi, në ëndrën më të bukur, për paret në kështë pytur dikush, nështë nuk do të nashkote më mend të ishim sebe për shëru vetëm një fëmi, sepse është shumë e vështirë, është shumë e pa imaginushme, po Zotit dhe shvetë që të na vendosin këtë rrugë. Të një pare se të mbyllë, dje pavarësisht se neve ishim në një situatë pak më komode dhe nga pozicioni ku ndodheshim dhe nuk e ndihim shumë, po dhe nga komentet dhe nga gjërat vindin që kishte një tërmet. Po. Në një situatë mbaj mend më thon dhe para dy Ramazanësh ka pasur prap tërmet kuptohet pa dëme gjitha. Pse sa kuni çdo tërmetet sigur ke ky buj Ramazanit. Ta, jo, deri tani gjan si para lajmrim, po deri tani domethënë shqyr zotë nuk kanë qenë unë edhe unë kam menduar edhe gjan si me eklipsin e vdekjes Ibrahimit diku, që janë shenja diku, po un kam një përshtypje tjetër se edhe unë kam menduar se ndodh kam përshtypjen më shumë se sa dy herë që i përmendët ju, më kujtohet edhe para 5-6 vjetësh. Kam përshtypjen se Zoti don që të jemi gjithmonë më shumë përkushtuar në Ramazan. Tërmeti çfarë është? Tërmeti është i shenjë që nga një siguri e plot mundesh të tronditesh në çast. Tërmeti është një befasi aq e madhe sa Zoti thotë që nuk e i përjetshëm. Ka një gjë, një perlë që ka bërë profeti me një shokun e vet, Abdullah ibn Umerin, i vendos dorën në shpatullën e tij dhe i ka thënë një fjalë të jashtëzakonshme. I ka thënë kun fi dunya kanaka garib au abir sabil. Tha o Abdullah, bëhu në këtë botë si i huaj ose si udhëtar. Ne harrojmë që në këtë botë që jemi, ne jemi udhëtar. Dhe në fakt, xheneti është vendi ku kthehet prapë dhe origjina e njerëzit dhe aty është përgjegjësia. Ne në këtë botë është e çuditshme, zemra mund të psoj infarkt në çast, mund ndodhi trompoz, mund ndodhi problem. Dhe vetëm kur në sekonda, apo më e gjata pak minuta ti e shikon veten në botën tjetër. Dhe pejgamberi Muhammed a.s. i tha shokut vet, kun fit dunja, bëhu në këtë botë, si një huaj, si kur s'ke qenë në njërë, apo si njëri që po udhëton. Në i rast ka thonë, ç'është me mua dhe këtë botë, ç'është ja ime dhe kësaj botër si një person që është ullur në hijen e një peme, rrin pak, pastaj çohet edhe ikën, kaq është dynjaja. Dhe realisht, kush nuk e kupton kështu, ka nevojë pastaj që të bëjë një tërmet, të krijohet një shenjë, të krijohet një rrethant, të krijohet një situatë që ne ta përkujtojmë. Dhe unë tërmetet të afër Ramazanit ose gjatë muajit të Ramazanit nuk i kam kuptuar ndryshe vetë se o muslimanët e mi, o besimtarët e mi, na thot Zoti gjithësisë, dijeni se jeni në rrugë drejt, shtoni më shumë ibadetin, shtoni më shumë adhurimet, shtoni më shumë përkushtimin, sepse jeni të përkohshëm. Unë ju kam kriju juve për disa ditë numruara në jetën e kësaj bote dhe pastaj do vini tek unë dhe do shkoni në shtëpinë për cilën jeni kriju që është xheneti i përjetshëm. Ne duhet ta kuptojmë që i gjë që është e përkohshme nuk ka themele të shëndoshën ta.
Ne në këtë botë jemi krijuar për të besuar, për të bërë vepra të mira, për të ndërtuar këtë qytetërim në cilin jetojmë, për të dhënë kontribute maksimale, por këto janë të përkohshme. Gjithë secili ne i shohim ditë pas dite ndrojnë jetë miliarderët, pushtetarët, mbretërit, drejtuesit dhe ikin. Domthonë kjo tregon që në këtë botë nuk ka themel. Dhe tërmeti në Ramazan këtë na thot: "O besimtarët e mi, o besimtarët e mi, a thot i Madhi Zot, dijeni se jeni të përkohshëm në këtë botë. Kush e harron këtë, bën gabime të mëdha. Kush e kujton këtë, mundohet që të bëjë sa më shumë vepra të mira, sa më pak gjinave mos të jetë i ngarkuar dhe dali ke Zoti gjithësisë ditën e gjykimit me faqe të bardhë." Unë kështu e kam parë. Më kujtoi tani një koment. Besoj që besimtarët kanë shku më u falë, nuk janë më me nërë? Lejla, jo, me ne janë 1.4 në Facebook, kam përshtypjen që në Instagram 1.7, ne po përshkëm drejt në bëgjes, por me Lejla Beqia më nga të smoj me thot qovë gjuma e begat për gjitha gjëruesit, gjajnë si të festa, së të këndit gjuma blënda Ramazan, marë një fejtë shumë e mirë. Specifike, shu që... Kush ka mundësi ta këndoj surën Kef, ka thonë pejgamberi alayhis salam që kush e këndon surën Kef ditën e xhuma, nga ajo xhuma deri në xhuman tjetër, një nur dhe dritë shoqëron atë. Kështu që mund ta mbyllim me ndonjë lutje? Patjetër, sepse është shfutur edhe nata xhumas. Është gjithë janë 1300, 1000, janë 3000 veta live, pjesa tjetër mund të jetë Zoti i begatov. Të shfutur drejt xhamive dhe neve domethënë do të ndërtojmë. Edhe ne do falem. Do falem. Të falme nuk e kemi live. Sa minuta ishim sot në live? Po, jemi 4:45, i thonë 45 minuta, 25. Live që hikën shumë shpejt, zakonisht për shumë kur t'jesh përballë visit dihet që normalisht që koha kalon shumë shpejt për shkak të temës bisedës, ishte tema më e këndshme. Po flas për pejgamberin alayhis salam, për pejgamberin selam, për fëmijët e tij, se si duroi dhimbjet më të mëdha, ky vlera më e lartë e njerëzimit. Dhe tani do të thonë me qëse nat xhumaje, patjetër ka hyrë dita xhuma. Po edhe kemi hyrë në agjërim, sepse në agjërim pra puqen shumë mirë. Po duhet t'ia themi vëllezërve dhe motrave që kur hyn agjërimi duaja është më e fortë. Prandaj edhe ne Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu selam ala rasulillah. I madhi Zot qofshim fal në këtë ditë pekat e Ramazani, por në këtë ditë begat edhe xhumas. T'lutemi i madhi Zot na bësh nga dashurit e tu për cilat s'ka frikë për to dhe dëshpërim. T'lutemi i madhi Zot na i falësh gjitha gjinafet e jetës tonë. Të veprat e këqija, gjinafet, mëkatet e mëparshme dhe të mëvonshme. Të fshehtat dhe të dukshmet, të mëdhajat dhe të voglat. Çdo gjë i madhi Zot është ndërën tënde dhe ti nuk e ke fare për problem të thuash i kam falë gjinafet e njerëzve të mi në këtë mujtë mëllnushëm të Ramazanit. Amin. O, Zoti gjithësis, na falë neve, familje tona dhe gjithë imetin e pejgamberit Muhammed a.s. O, Zoti madhë të lutemi me shpirt në mbrëm ne dhe familje tona njetë në kësaj bote. Amin. I madhë i Zot të qofshim falë në mbrëm neve dhe familje tona njetë në kësaj bote. Amin. O, i madhë i Zot, o i gjithë fuqishëm, o i gjithë pushtetëshëm, o më katë falës, o formësus, o i lartë, në mbron neve dhe familjet tona njëtë në kësaj bote. O Zot, në ashto riskun, në ashto mirësin, në ashto begatin. O Zot, i mëllnushëm të lutemi që t'jemi nga njerëzit e devotshëm këte botë. T'jemi nga ato që besojnë thellë me dituri dhe me menquri dhe e mbushin jetën me veprat mira. O Zot, o i mëllnushëm, o ti që në dorën të ndësh pushteti çdo gjëje, na mundësot vdesim me fjallën La ilaha illallah. O Zot, kur të dali shpirti nga trupi jon, ti t'jesh i kënaq me ne dhe engjit thonë, dilo shpirti mirë për tek Zoti gjithësis. I madhi Zot, lutemi në ditën e gjykimit në ringjallësh me pejgamberët e tu. I madhi Zot, në jep librin nga e djathta, në i vendos veprat e mira në peshore. I madhi Zot, në mundësot të kalojmë urën e siratit me një shpecit të madhe. Lutemi o Zot gjithësisë na bësh nga banorët e xhennetit na rush nga zjarri i tmerrshëm i xhehenemit. I madhi Zot lutemi me shpirt edhe me zemër se ti ke thënë Kur'anin famlar, lutmuni do t'ju përgjigjem.
Apo në ajetin tjetër kur të pyesin ty njerëzit për mua thuaj un jam afër i përgjigjem lutjes kur të më lutet. O Zoti gjithësisë, na jep të mirat e kësaj bote dhe të mirat e botës tjetër. Na ruaj nga zjarri i xhehenemit. O Zot, na fal neve, familjet tona dhe gjithë imetin e pejgamberit Muhammed alayhi salam. I madhi Zot na e krijo bindjen ton, se ti që krijove qetë dhe tokën, për miliarda vitesh, sinkronizove miliarda krijime, nuk e ke të vështirë, dhe për ty s'ka gjë të vështirë, që ta sinkronizosh, ta zbukurosh, ta pastrosh, ta bësh të lirë dhe fisnike jetën ton. Ja Allah, o Zot i madh i botrave, bëje jetën ton të përsosur në jetën e kësaj bote ku jetojmë. Na e përsos botën tjetër ku do të vim. Na e bëj Islamin krejun e çështjes tonë, e cila na lidh me madhështinë tënde. Dhe na e bën vdekjen rahati dhe mbas vdekjes qetësi dhe mirësi pranë madhështisë tënde. Ato që janë të smur i madh i Zot dhe amarin, shëroj. Dhe ato që kanë shëndet, ruaj shëndetin i madh i Zot derisa t'i japin shpirt. Amin. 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 Allah të shpërbleft, është podcasti i sotëm, live, e zgjatëm pak më shumë. Nëse keni ne i vrejtë, mund në thoni të shkurtojmë radhës tjetër, sepse të ke fundit fare, ne që të gjë bëjmë me shpirë dhe bëjmë me zemër, dhe duham që da jo të vi ashtu si që ndihim dhe neve të vi dhe të kjuve. Për shdo vrejtje, mund të shkruani, për shdo mirësi, për shdo sugjerim që mund të keni, mund të shkruani. Shifemi në podcastin në radhës, agjerim të letë, e Zoti ju shpërbleft për gjithçka, mos e harroni amarin, fitoni këto sevapë në muajin e Ramazanit, jepi në mundësi dhe amarit të jetojë dhe ato prindër të lumturohen dhe të thajnë lotë e tyre. Selamu alaikum, Zoti ju rujtë.